Ingen är det spia ju. Ingen ka bli kriminella. Po jeni trima ju me, ne bani trima ju. Ne kërkojmë drejtën për të kaluar nga lamajnë. Se do të vemne nga kashari për të prurë këtë fëmijë në shkollë, atur për bu. Ha? Pa atur për, hajde këtu me nesot, nesë. Hajde pa uniformë, hajde shikoje si do vemne nesë. Do vem kashar e do vim këtu prapë, se atur. Kudi gjemë e gjë ekonomi? Hajde lekë marim, unë jam me bicikletë fare. A torbe, bu. Ti vjene i blinduar, e shtym vlezër tanë, shtym. Jo, po. A torbe, bu. Kriminalisë e në lokush. A torbe, bu. Si bëjnë biznis në lokush. Ne s'kemi gjeme ju, asë madare. Se luthes. Ne kemi mi që shumë gjitha nere. Në në mysë. E, po ju s'batë shumë në zeshtadën, bani sot këtu. Bëjmë e kush e dirama. Se kemi votuar me burri. Po ku kishin atakat në zeshtadën në